Ciao. Allora. Oh, ciao Chica Zuta. Chica Zuta po fol sanat mira. Kjo të kajsh me dëgjysh. Pasha zotën, krejt. Krejt ja kom taj. Që që i punt më një, që që unë hitri. Ha, o hajtë rita, se kje të rëzu. Ako ke hitri, po po mdove të shka? A ne s'ka lidhja, krejt njerës më rëndë thua, zonë e këmonë thua në herë, të gjithë më rëndë thua. Për du mi e të regu të shka. Ma të modë pak, spet nimer. Po s'po du me një kërkosh për që ata. Për të regoj diqka... Kërkosh të nani, vështë në halimjem. A mo, më se bënit modhë, okej se shumë stupit jam kalzu. Qka jë stupit, stupit, stupit? Po sari e orti, që tu jë të regu stupit, eshë, stupit. Te kush po vijo në shumë mirë i kam punt. Kam pengojmë në shumë mirë. Shumë mirë i kena punt dhe na. Gënëm. I marsht ligat. Hajde rita kalzana që që në kanë dodo. Kash me e bunë një storin spitaj. Ah, smooth story, na? Edhe të shku rrugës ka shumë heavy traffic njëre. Edhe u vënova. A, traffic, kështu po. Po njëre. Edhe po hitë e rompa spitalit, edhe me ta të lypë parking. Edhe njëre më nëzë e gjitha një parking nëj se parkova kjerën të logari që në shofere re. Edhe u gëzova se nuk e rruka kërkën. Bra. Edhe ta një njëre po shkoj pe gjej reportin. Edhe hina në koridor. Meta, së gjesha ka janë shkollt. Edhe... Sa zhut jeri? Ja një djallë, për t'i buko e njere. Edhe për këqyre po mesin sytën ta. Më keshe, i keshe edhe në normal, edhe po ma bënd tha që të ndjath janë shkollt. U këtheva e këqyre edhe një herë që shto edhe i ca. Nëjse, po shkojnë ka të dytë edhe... Ja pas ka hupë me shkollë. Ka një koridor shumë i gjatë. I shkojnë me plët dorës. Shka? Me plët dyrë njëre. A, dorës. Po njëre. Edhe, thash vetë me vete ku kom me mujtë me gjitë se cëllën solë kom me hiona. Thash ma mirë për trekite së cëllën ranë. Hina në të parën. Edhe, i shkojnë një doktorë. Po gëtë që shkonë me një praktikante se shumë e reja i qika. Me në do konë të bë praktikën asë. Edhe ju thashë në falni që ju pengova dhe dola njëre se u shokova kër i pasë qashtë. Në e se njëre edhe po shkojnë dherën tjetër edhe po hi. Peshë në mes salës ju shkonë një farmacinë e ma dhe nuk i di që a ke aja. Që shkë gjukët? Jo që se njëre. Edhe kishë pasë plët doktora ullën që atë në mes. Edhe pa e zitu hina se i dita se që atë këmë hi. Edhe qatë janë fillim calës, i shku një farë francesi njëre shumë, edhe i shku një njërë. Edhe ajë francesi i shku në të spjegu me PowerPoint dhe qka, se që shë funksionan qaj e maqina. Edhe po bënd tipi, tha, me hi shumë shpesh në rezet e qësajna, tha, shumë keq për shëndetin. Edhe mu qash me dëk njëre, mja u njës me ju kopë. Edhe po hi edhe s'ponol na hitë s'pelo kërko në ranë me full. Edhe qas pja akuzaj. Gjithë shka për ju thëmë, dyqysh njëre gjëna dhe kofsht me hinë qasë i rejze, se dyqysh edhe ato njëre dyqysh kanë shpirt. Kanë shpirt. Po njëre. Edhe tani njëre, sponojnë, a qasë të ju thonë, edhe të ju akuzu te për shumë rënë. Edhe që atje për mas për i një zonin e një qikës, nuk jena në venin kompetent për këtë pu njëre. Edhe hëtës jëmë të unollë, halo e vazhdojshë. Dyku njëre... Tapëshë. U dash marë sigurimi, me më qitë jarë se s'marë shakash. Edhe të shku shkallëve të poshtu, menu që mësë për një me, jam hinë salën ka bim, ama se besova. Edhe njëri nejse, me ta pak dy që shumë palidhe, që është shumë stupid, abden, pa e ditas që ajmë ka bëj. Edhe nejse njëri, po dalë shkallëve të poshtë, edhe tu iqë, po lehen ja dy doga, u ktheva i këqyra i shumë pas. Doga, doktora, po të? Jo, jo, doga njëri, dy... Qana. Aha, aha, nglesh kjo, aha. Edhe njëre, po janë njësi me x dhe u tuta, janë njësa me ngo njëri fërtë shumë u stresova. Ata e kune, po më në ju, unë e tu ik, ata tu mjek, unë e tu ik, ata tu mjek. E disha që kom kjerën lartë, edhe isha të thonë vetë me vete, qëfar budalice, jë mëne që ja mbroj drejtat këtynev, ata dëshën më mhongër mu. Po njëre. Edhe janisa me nga edhe peshë kabinën aty të rompa. Edhe pa minu dyher eca shkova, po im rana kesh fërte sërësume edhe fërte tut. Plus u lodha të nga se së mbjenshëm. Edhe kur po hi aty në shpejci ashtë aty në mes i vrullë,
Kur fesho, a djalin që e kom taku në korridor njëre. A tërë shpirë, ja? Si lë ka cilë është atë që atë? Shumë u gëzova kur e fash. Edhe ai u gëzu që po. Është thoni kong, shumë u gëzova kur e fash. Kur e fash të shkollë, të rëmba. Nëjse, edhe tani njëri, po ma jep duj po që cuna, edhe lafe mua bet, që të nashke ke mua beti mirë me ta. E shu ato e ironizu vetën, qëfar budalit se që shina gabim. Edhe tani njëri, të bo mua bet me ta, më ronë me hënë që mu ka gjikë story. Së kam ku shkojnë televizion ashtu se nuk dorohen. Edhe tu menu thash pëse si jem të e bo një story se sa e ndytje që hëtë edhe ullët. Rompa? Po më në rompa, ha? Po të njëri rompa se për rompën kem të folj. Alo? Sha? Po njëri që e fëvi, që e herë dhe, një minutë. Ja, pas ka morë metë me shkollaj, po më duket. E shkollve. Harit, që ka ndodh? Stupid again, njëre. A pet stupid e shka? E ku marru kamermonin kërë, ju më të shpejtë dhe ku më shirë. Po të besujem, pa, për di, pa, mërë që është të kërru kamermoni. Kejtë të besujem, ina. E, stupid, stupid. Bajnjërës. Stupid, njëri stupid. A të shkatë rëmë, pa, të... E shkatë, më tha, që këni i ki shkatë. Ja, pas ka përzime shkallaj. Êshtë që i ka zhutë shumë. Po thë kamermonin e ka arrua qaj i shkallëve. Qaj i rompës. I rompës e i shkallëve, qaj e pas ka morë metë. E ka kjerën që ka uke kjo. Ki shkup krejt, apove, ja ki shkup krejt. Ja ki shkup baraborin krejt. Edhe pak e ka posë. Po edhe ja ka po, kështu, një me një. Jo vla zhutë, vojza. Vojza zhutë. Zhutë, zhutë. Premtuse. Shkoj... Vizionore. Ta shkoj në televizion pas një story, apeshe? Ani, së boni storin, hi është të rompa, jo,